Artizania Bukja Muka është certifikuar zyrtarisht nga dhoma kombëtare e Zejtaris si mjeshtre dhe nga qarku Gjirokastër është e para artizane që merr këtë titull. Në një rrëfim për mikrofonin e RTS Gjirokastra, Muka shpreh se gjatë testimit për marrjen e titullit ka promovuar një gjelek nga kostumi tradicional Gjirokastrit, duke nxjerr në pah vlerat tradicionale që mbart qyteti Gurt. Marrja e titullit sipas Mukës vjen si shkak i punës shumë vjeçare, si pjesë e artizanatit dhe si promovuese e këtij aseti të traditës popullore vendase tek brezat e rinj, kryesisht tek xhënësit e shkollave. Ajo mes emocione shprehet se është privilegj dhe vlerësim marrja e këtij titulli dhe është trisi për Gjirokastrën. Misioni artizanes Muka është që tradita e Zejtaris të mos humbas, pasi ka perspektivë për të ardhmen, kryesisht për gjeneratat e reja. Vitet janë të gjithë vitet që un kam në, si të thuash, zyrtarisht ose e deklaruar në këtë fush. Të paktën në dhoma e kombëtare ka një standard që duhet të kesh 10 vite. 10 vite, ti vërtetosh këto 10 vite. Plus që ti jesh e angazhuar në shumë aktivitete. Fatmirësisht, kam qenë e përfshirë në aktivitetet që të ka organizuar TIT Gjirokastra, Bashkia Gjirokastër, Bashkia Sarand, Bashkia Tepelen, Bashkia Përmet, që kanë qenë një, si të thuash, një support duke më evidentuar ose duke më qenë pjesë e aktiviteteve të tyre. Dhe nga qendra kombëtare e veprimtarive, e thënë nga Ministri i Kulturës, përsëri kam qenë pjesë në Bashkinë Delvin, përsëri kam qenë pjesë dhe duke qenë pjesë e gjitha këtyre aktiviteteve ishte një vlerësim nga ana e këtyre që më kanë marrë në aktivitete dhe ata vlerësuan si fakt kryesor. Testimi nuk ishte vetëm qëndistaria që unë prezentova në fillim, por u përmblodhën shumë detaje. Një ndërto që mund të ishte plusi për mua tek dhoma kombëtare ishte përcjellja e traditës tek brezi i ri. Aktivitetet që unë pata me DRTK-n dhe shkollën Giuseppe Graz, duke mësuar diku tek 16 vajza, të mësonin hapat e parë të qëndisjes dhe të njiheshin me traditën gjirokastrite vendase. Kjo ishte një plus, një ndër pluset për certifikimin. Jo vetëm qëndisja si qëndisje, po dhe ideja e përcjelljes të breziri ishte plus. Dhe ideja e të paktën, unë kur u prezentova atje, u prezentova dhe me një pjesë të veshjes popullore, gjirokastrite dhe përmetare. Dhe ideja që për të përcjell traditën përsëri të veshjet popullore, ishte përsëri plus. Si qenë reagimet nga komisioni përkatës? Pozitive, normale, pozitive, shumë pozitive. Po juve duke qenë se një e para që jeni tituluar me këtë gradë, nga instanca më e lartë e artizanatit dhe e zejeve, si ndje? Po tani, si ndje, është normal e vlerësuar, duke qënë që është, si të thuash, deri për momentin titulli më i lartë. Po ka akoma, ka fazat të tjera, kjo ishte një ndër fazat.